Jam Mimoza Hasho, për të denancuar një vrasje të dyfisht në lagjen Pavarësia, në 22 nëntor të 98-ës, Beqir Hasho dhe Elmas Hasho. Unë jam gruaja Beqirit. Ishim atë ditë, ishim ngritur me vajzën të sëmurë dhe kemi shkuar në spital. U këthyem nga spitali, morëm ilaçet e duhura për vajzën dhe shkuam në shtëpi. Mbas pak vin Elmazi për të pyetur dhe për të interesuar për vajzën. Mbas i hëngër mbuk, kaloj pa ko dhe Elmazi do ikte për në shtëpi. Sa vete për të marrë makinën, kthehet prap dhe kërkon Beqirin, i thot që nuk mundizet makina. Del dhe Beqiri dhe nga i moment as pun 10 minuta është dyja ishte bërë gjithë veprimi vrasja të dy vëllezërve. Isha e shokuar, isha e nuk dija, do me thënë as pse, as si, as nuk e besoja, për disa muaj isha komplet e shokuar. Kemi vajtu në polici, kemi bërë denancime dhe në gjukat, kam bërë denancime her pas here. Mbas kaq vitesh, policia është vënë në lëvizje dhe ka kapur Gerti Selimaj. Ishte në Itali, është ekstraduar nga Italia dhe kanë sjellë para një jave në Shqipëri. Viola Canaj, një gjukatësja e Vlorës, e ka lënë arrest shtëpie. Pyetja ime është kjo, mbas 24 vjetësh, që unë, familia ime dhe gjithë familja e Beqirit dhe Elmazit kërkon drejtësi, ku është drejtësia kështu? Jam menduar, jam munduar si nën për mos të bërë hakmarrje. Kam bërë punën time mbas kaq vitesh që fëmijët kur ishin adoleshencë ti mbaja, ti kujdesja, ti mos të vepronin për hakmarrje. Thoshja drejtësia do bëj punën e saj, do vi ora e drejtësis. Besoja te drejtësia dhe drejtësis shqiptare i lutem dhe ja kam lënë asaj në dorë mbas 24 vjetësh të zbardhe çështja. Mos na vrisni për herë të dytë. Kaq kisha, falenderoj dhe besoj te drejtësia. Unë jam Giuliano Hasho, djali i Elmas Hasho. Sot unë po dal nga gjykata e shkallës të parë të Vlorë, totalisht i zhgënjur me një vendim të marrë që kanë lënë një vrasës me arrest shtëpie. Ku është drejtësia këtu? Ku është? Unë kërkoj të drejtën time, i bëj thirrje kompetencave më të larta të drejtësisë të Shqipërisë. Ju lutem vini drejtësi në vend. Si mund të lihet i lirë një vrasës që ka kryer dy vrasje, vrasje të dyfisht? Kur do e shohim ne drejtësinë? Kemi të gjithë mbi 20 vjet që po e presim këtë drejtësi, edhe vjen momenti gjykata e lë me arrest shtëpie. Shteti shqiptar duhet të veprojë me njëherë që ta kthejnë përsëri në burg, edhe jo në burg të thjesht, në burg të sigurisë të lartë, sepse ka bërë vrasje të dyfisht.